të rast, ku shiroj të me 90 në Gjermani, Luizi Vënçë, më dhe ditë të zhënurimi, liberalizimin, tjetëri dhe të të kaltite. Duke i par, masakrat nga më makabrët, që nje njerëzimi në bish shqiptarë. Paremi Revzishilla, Vloja, Sali Hasoni, Milaim Hasoni, edhe Vesel Hasoni. Ato i kum po 2 djemë 3, kërë kanë ngra të guri kështë, të na. Në luft, më është dra vloj vetëm letët krasnice, motët që i ka pas të tëmë dhe djatë. Ma shumë se shqips po më pëlqenë. A ma shumë se shqips po pëlqenë, pra. Që ka me dy sheqera. Në herë, me një pula, pa që jo me dhejtë. Midis nesh gjithë shka mori fund. Kë, se bërë zemër për na ishim shumë mirë së bashku. Gruja, ops, kam gatru numri. Kur të kishë moshtën të rakë, të ashtë shteki. Ta i kojë, të ashtë i trapashtikë, të kënë anisër. Kaj, të kënë i farë pasfordi atje. O, shqiptore, të dhe pasfordin, pasfordin, o, na e mi. Si të shime drita, të në të bashkadusat, të në stakon të paguhet. Si të këtë gjuhetën, familjen me 10 litra derivate urime pe i Petrol Company.